Si të fitosh përvojën tënde të parë të punës pa ndërmjetësime? Shumica e shpalljeve kërkojnë përvojë pune, po si mund ta ketë atë një i ri? Këtu kemi disa opsione konkrete. Praktika, internship. Ky është hapi i parë më i zakonshëm në karrierë. Punon 3 deri në 12 muaj me një mentor, mëson punën dhe fiton përvojën që punëdhënësit e kërkojnë. Karakteristikat: me apo pa pagesë, shpesh e detyrueshme për profesione si drejtësia, mjekësia, arsimi. Me kohë të plotë apo me orar të pjesshëm. Mund të jetë nga shtëpia, hibride apo në zyrë. Ku ta bësh praktikën? Në institucione publike, si komuna, shkolla, gjykata apo spitale. Në firma private, në IT, banka, marketing, zyra ligjore apo startupe. Në organizata ndërkombëtare, BE, KB, OSBE, VTN edhe jashtë. Organizata jo qeveritare. Si të gjesh praktikën? Në portalet e punës, Start.Study dhe platforma rinore, qendrat e karrierës në fakultete, zyrat e punësimit, me rrjetëzim, ka profesor, LinkedIn, evente të ndryshme, apo dhe me iniciativë personale. Një histori e vërtet. Ela, 18 vjeç, sapo ka mbaruar shkollën e mesme elektroteknike. Pa para për fakultet, dëshiron çfarë do punë në sektorin e IT-s. Së pari dërgon emaile tek firmat, por pa një përgjigje. Pastaj shkon personalisht në zyra. Në disa adresa është refuzuar, por një menaxher IT-e ishte impresionuar nga këmbgulja e saj, i ofroi të punojë pa pagesë dhe të mësoj. Ajo fitoi një mentor për parë shumë shpejt dhe pas disa muajsh mori një pozicion të paguar si junior. Vitin e ardhshëm, firma ja paguan dhe studimet, duke punuar me orar të pjesshëm. Sot, ajo është një eksperte e kërkuar e IT-s, pa ndërmjetësime për shkak të iniciativës edhe proaktivitetit të saj. Vullnetarizmi dhe puna në sektorin e OIQ-ve. Vullnetarizmi apo angazhimi në organizata rinore dhe studentore zhvillon aftësitë e buta dhe rrjetin e kontakteve. Kërkimet tregojnë se anëtarët aktiv të organizatave kanë deri 25% aftësi më të zhvilluara për punë në grup, komunikim edhe leadership. Do të fitosh një vërtetim angazhimi, librez vullnetarizmi dhe shpesh një rekomandim për punën tënde të parë. Në Start.Study gjende edhe një drejtëri me organizatat ku ti mund të përfshihesh, si dhe një video shumë e veçantë për aktivizmin. Freelancing, puna e parë online. Punon për klientë huaj, nga shtëpia. Punë si asistent virtual, designer, programues, menaxher i mediave sociale, madje edhe dropshipping. Në platforma si Upwork, Freelancer.com, Fiverr. Kjo është një mënyrë e shkëlqyer për të fituar përvojë, për të fituar para edhe për të plotësuar CV-n tënde. Punët sezonale. Vera mund të jetë për pushim, por edhe jo, edhe për punët e para të shkurtra, pavarësisht nëse është mbledhja e frutave në disa ferma të BE-s, turizëm, kamarier, animator, sportist në pishin, pastrues, kuzhinier apo fotograf. Në cruiser, 6 muaj punë dhe udhëtime. Ose nëse studion, programi i licencuar Work and Travel kalon verën duke punuar në punë studentore të ndryshme në SBA. Kërkoj informacione në portalet e punës dhe agjencitë e ndërmjetësimit. Përvoja e parë e punës nuk vjen vetë. Praktikat, vullnetarizmi, freelancing, punët sezonale, të gjitha këto i hapin dyert drejt një pune të përhershme. Jep mundin, tregoj iniciativë dhe pa ndërmjetësime, nuk do të duhen. Ndoshta, të ndonjë star video në episodet e radhës. Na ndiq.